Tashmë është konfirmuar se piloti i famshëm dhe shumë i përfolur i Formula 1, Sebastian Vettel, nuk do të jetë më pjesë e skuadrës së Ferrarit. Përfaqësuesi kryesor i Ferrarit, Mattia Binotto, tha në një deklaratë për shtyp se ka ardhur koha që Ferrari dhe Vettel të ndahen, dhe ky vendim është marrë nga të dyja palët. Sukseset e Vettel me Ferrari në Formula 1 në sezonet e fundit kalon shumë për të dëshiruar, ndërkohë që të gjithë vëmendjen e fitorit i takojnë pilotit tjetër të kësaj skuadre, Charles Leclerc. Duket se 32 vjeçari nuk po gjen dot gjuhën e përbashkët me skuadrën e Ferrarit, dhe kjo është vënë re nga performancat e tij të dobta në garë. Ende nuk dihet se cili pilot do të zvendësojë Sebastian Vettel në sezonet e ardhshme në Formula 1, dhe nuk dihet asë te cila skuadër do të transferohet ai. Kujtojmë se Sebastian Vettel i është bashkuar Ferrarit në vitin 2015 dhe mendohet se do të kishte po aq sukses sa Michael Schumacher.